u zhvilluar në qytetin e Koplikut lojrat popullore. Aktiviteti u organizua para sheshit të bashkisë Malësia e Madhe me pjesëmarrjen e grupeve artistike nga Shqipëria dhe Kosova, të cilët performuan për të parë në një aktivitet të tillë në qytetin perior. Çmimin e parë në këtë event rinor mori grupi nga Kaçaniku i Kosovës, ndërsa çmimin e dytë e mori shkolla Çelës në Puk. Vitin e kaluar kemi qenë në Shkodër, që jemi prit mjaft mirë prej publikut, tani edhe këtu në Koplik, dhe kjo tregon se sa jemi të lidhur mes vete, sa kultura lidh edhe arti lidhin mes vete Kosovën dhe Shqipërinë. Do të përgjigjej këta instrumentista, këta këngëtarë të vegjël, që me të vërtetë ma shpërblyen mundin që kam bërë me to. Jam shumë i kënaqur për performancën. Sonte e kemi performuar një këngë Maja Grahu, që e kemi traditë zona Pukës. Kemi performuar një melodi orkestrale me motive të ushqytit, Artisti Popullit, Vënderi Kumbit, njëkohësisht edhe një këngë për Kosovën, për Adem Jasharin, sepse është simbol. Lojra popullore është një aktivitet me karakter social-kulturor për të rinjtë, i cili synon jo vetëm të pasurojë jetën e të rinjve, por edhe të njohë ata me traditat e vendit nëpërmjet këngëve, valleve dhe lojrave popullore. Gjithashtu ky aktivitet nxit trajnim për promovimin e vlerave turistike.